Qeveria e Kosovës duhet të jetë tërsisht transparente lidhur me shpenzimet e fondeve publike të përcaktuara për mbrojtjen e të akuzuarve në gjykatën speciale, tha Yll Zeka nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Jam financuar personat e cilat nuk kanë qenë të akuzuar, kurse ligje thotë që vetëm të akuzuarit mund të mbulohen shpenzimet e tyre, shpenzimet e mbrojtjes dhe shpenzimet tjera për cilëse që përkatësisht tani janë specifikuar edhe me udhëzimin administrativ të Ministrisë së Drejtësisë. Dhe e gjithë kjo mbyllje jep dyshime që mund të vijnë deri te keqpërdorimi i fondeve publike. Hulumtuesi i këtij instituti Lavdim Bajraktari tha se Ministria e Drejtësisë krejt dokumentacionin lidhur me shpenzimet në speciale, po i mban fshehur nga publiku. Sipas tij kjo çasje bie në kundërshtim me parimet e kushtetutës së Kosovës. Timën ditë kur janë miratuar themelimi dhomave të specializuara, është miratuar edhe ligje që ju garanton mbrojtje juridike dhe mbështetje financiare të personave të cilët do të akuzohen ose tashmë që akuzohen nga kjo gjykatë. Hulumtuesi Atringa Ramadani tha se qeveria e Kosovës duhet të sigurohet që të akuzuarit të trajtohen në mënyrë të barabartë e jo në mënyrë selektive. Rekomandon qeverinë që të gjithë procesin e mbrojtjes juridike dhe mbështetjen financiare për të akuzuarit në proceset gjyqësore në dhomat e specializuara ta bëjë duke u bazuar në parimin e transparencës, llogaridhënies dhe barazisë. Po ashtu, IKT i rekomandon qeverisë që ndihma financiare për të akuzuarit të mos jepet në mënyrë selektive, siç ka ndodhur në të kaluarën dhe të mos krijohen të akuzuar të privilegjuar në këtë aspekt. Raporti fshehja e kundërligjshme e shpenzimeve publike për mbrojtësit e specialës u mbështet nga Departamenti i Shtetit Amerikan, Byrosë Narkotikëve Ndërkombëtar dhe çështjeve të zbatimit të ligjit.